Në komunikim me sipër me mediat e kemi edhe kolegën e nderuar Gjeraqina, e cila do ta bëj pyetjen e parë. Lutem. Kryeministre, faleminderit shumë që je me neve dhe faleminderit shumë që je me këtë audiencën tonë. Faleminderit shumë edhe juve për këtë mundësi, për ordin tuaj sonte në një ditë historike për Republikën e Kosovës, sa i përket edhe qytetarëve të saj, por njëkohësisht edhe afirmimit në arenën ndërkombëtare. Antarësimi në Këshillin e Evropës është prioritet i qeverisë sonë dhe tash na ka ngelur vetëm edhe hapi i fundit në muajin e ardhshëm. Unë dua që t'i falenderoj zëvendës kryeministrën dhe ministrin e punëve të jashtme dhe diasporës zonjën Donika Gërvalla-Shfars, pa të cilën nuk do të ishte mundur gjithë koordinimi i të thosha qindra zyrtarëve, përfaqësuesve të ndryshëm në takimet të panumërta në aktivitete publike që të mbërrim të kjo dit, kur demokrasia brenda Këshillit të Evropës me 82% i thot po Kosovës. 2/3 kanë qenë të nevojshme, por kur në vend të 2/3 ke 82%, natyrisht që kjo na mbush me shpresë për hapat e mëtutjeshëm dhe të drejtët e njerëzit, demokracia dhe sundimi i ligjit si tri vlera fundamentale të Këshillit të Evropës janë përqafuar nga Kosova. Kjo është vlerësuar nga ndërkombëtarët, por gjithashtu ne edhe i zbatojmë ato në jetën e përditshme dhe në shtetë ndërtimin e zhvillimin e Kosovës, urime të gjithë qytetarëve, kudo që janë, sepse fitoria është e tyre, dhe një mirënjohje e thellë të gjithë atyre të cilët kontribuan gjatë këtyre më shumë se dy viteve në veçanti me angazhim të dendur e me këtë punë të gjatë. Zoti kryeministër, 82% i cili ka votuar sot nuk